Mbrëmjen e së shtunës u shpall fitues edicionit të tretë të Big Brother Vip Albania. Në një përballje kokë me kokë fillimisht me Romeon dhe më pas me Jurin, Egla shpallet zyrtarisht fituesi e Big Brother Vip Albania. Reagimet ka qenë të shumta si nga publiku dhe nga ish-banorët. Së fundmi Egla ka bërë reagimin e saj të parë pas fitores. Në një postim në Instagram ajo ka falendëruar të gjithë mbështetësit e saj që pranuan të gjitha ngjyrat e saj në televizionin Top Channel, që i mundësoi pjesëmarrjen e këtij formati. Aktoria ka zgjedhur të publikojë foton e cila përkon me çastin që ka marrë në dorë çekun për 100.000 euro. Teksa ka falendëruar të gjithë ata që e mbështetën në rrugtimin e saj. Në fund të postimit ka shkruar: "Shihemi së shpejti. Mbetet për të parë se çfarë projektesh do të ketë aktoria në vazhdim. Jam ende pa fjalë, por jam thellësisht mirënjohëse për publikun që më deshti dhe më pranoi me gjitha ngjyrat e mia, dhe sigurisht për Top Channel që më dha mundësinë të isha pjesë e kësaj eksperiencë të jashtëzakonshme. Do shihemi shumë shpejt", shkruan ajo. Një gar shumë e fortë për të dy aktorët e cilë është komentuar shumë nga publiku, Elacina dhe Juldeta, janë dy nga protagonistët e këtij edicioni të Big Brother Vip Albania, duke fituar zemrat e publikut, edhe pse kishin mos marrë veshje të shumta me njëri tjetrin. Dy që kanë deklaruar që gëzojnë respekt dhe pas debateve dhe situatave të pakëndshme që kanë kaluar së bashku. Menjëherë pas shpalljes së fituesit mbrëmjen e së shtunës, Juldeta ka takuar edhe nënën e kundërshtarës së tij, Elacino, e cila i rrëmbëll çmimin e madh, duke uruar për të bien dhe duke i thënë se e ka merituar.